Kush shpiku tualetin. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nëse keni një sens humorit të vogël, mund të keni hasur në legjendën e hidraulikut anglez Thomas Crapper, njeriu që supozohet se shpiku tualetin. Pasi krijoi tualetin siç e njohim ne, tregon historia, emri I tij u bë sinonim I aktit të përdorimit të tij. Por në realitet, tualetet rudimentare I paraprin Trapperit me disa mijëra vjet dhe madje edhe tualetet moderne me ujë të rrjedhshëm I paraprin asaj historie me disa shekuj. Pra, kush është shpiku vërtet tualetin? Tualetet më të hershme të njohura datojnë rreth 5000 vjet në Mesopotaminë e lashtë. Këto tenxhere të thjeshta, të stilit grog, ishin të veshura me një sër tubash të gjatë qeramike që pengonin përmbajtjen e ngurtë të derdhej në tokën përreth. Ndërsa lejonin gjithashtu që lëngjet të depërtonin nga dalë në përvrima të vogla, raportoi revista Nature, hapet në skedën e re. Fatkeqësisht, emrat e atyre që I kanë projektuar I kanë humbur historisë. Tualetet më komplekse u shfaqen për herë të parë gati 1000 vjeçar më vonë, në qytetërimin e lashtë Minoan në ishullin e Kretës, më vonë u kapën nga grekët Mikenas. Këto komode publike tregojnë provat e para të përdorimit të ujit për të larguar mbeturinat, një praktikë që u mor më vonë nga romakët. Megjithse banjat romake ishin goxha të ngjashme me paraardhësit e tyre grek, duke shfaqur rreshta stolash me vrima të vendosura sipër një kanalizimesh, ata kishin një risi të sofistikuar dhe kjo ishte hidraulika e centralizuar, Kristoplithi. Hapet në skedën e re, një kanalizim dhe planifikuesi I infrastrukturës në Institutin Federal Zviceran të Shkencës dhe Teknologjisë Ujore, tha për Live Science. Kjo do të thoshte që në vend që secili individ të lante mbeturinat e tij me një tenxhere qeramike aty pranë të mbushur me ujë. Tualeti I parë modern me ujë u krijua në 1596 nga anglezi Sir John Harrington, një obortar I mbretëreshës Elizabeth I. Deri atëherë, gjithçka ishte me të vërtetë për gropa, thalthi. Harrington kishte një model të tualetit të tij, ajaz emri ishte një lloj fjalësh për një jakes që ishte zhargon për tualet të instaluar në shtëpinë e tij dhe më vonë në pallatin Richmond, një rezidencë mbretërore buz lumit në Angli. Thuhet se ju deshën 7-5 galona, 28 litra, ujë për të shpëlar, dhe në mënyrë famkeqe I mungonte një kthesë, që do të thoshte se errat mund të përhapeshin përsëri në dhomë pa u frenuar. Ndoshta çuditërisht, ajaz kur nuk e kapi vërtet publikun. Në 1775, shpiksi skocez Alexander Cumming, nga njëherë shkruaj Cummings, paraqiti patentën e parë të flush tualetit. Dizajni I tij përfshinte një kthesë dhe një sistem valvulash më të sofistikuar, të ngjashëm me ato në tualetet e sotme.